Një vit i ri po avazi i vjetër, të paktën kështu mund të konsiderohet një tender i hapur nga Këshilli i Qarkut Elbasan, i cili do të shpenzoj plot 50.000 euro për të edukuar këshilltarët e tij. Por nëse do t'i hedhim një sy këshilltarëve, ata janë as më shumë dhe as më pak, por kryetarët dhe nën kryetarët e bashkive të qarkut, duke filluar nga Elbasani për të përfunduar në Prenjas. Një paradoks i madh, pasi për çfarë duhet të edukohen këta shtetar, janë dobët në komunikim, në bërjen e detyrave që ju jep ligji, apo nga sondazhet kanë dalë të paaft, por nëse nuk din të bëjnë detyrën, përse qëndrojnë në pushtet, ose më mirë, përse po harxhojnë para të kota për të tilla tendera. Këshillat janë institucione që vetëm harxhojnë para dhe s'bëjnë asnjë punë. Nëse do të shohim vendimarrjet e fundit të Këshillit të Qarkut të Elbasanit, rezulton se janë për rrogat e tyre, për naftën dhe rritjen e shpërblimeve. Sipas dokumenteve që disponon redaksia bolnews.al, Këshilli i Qarkut të Elbasan ka hapur tenderin me objekt shpenzime për zhvillimin e eventeve kulturore, sociale, zhvillimit, turizmit, trashëgimis kulturore dhe edukimit. Fondi limiti kësaj procedure shkon në plot 50.000 euro. Tenderi është hapur dhe bën fjalë për shërbime të organizimit të eventeve, pra këshilltarët do të edukohen në për evente, në dreka apo darka të zhvilluara, apo në kokteje dhe udhëtime që pritet të bëjnë. Mësohet se kërkohen edhe shërbime të organizimit të eventeve kulturore, pra të udhëtimeve të këtyre këshilltarëve.